për publikun edhe për ata banorë që janë mbrana, nuk kam pas mundësinë me e pa klipin prezantues tek zonës, kështu që shkoj me klipin e saj prezantues dhe rikthehemi prapë në studio. Përshëndetje, unë jam Elzuna dhe jam 23 vjeçare. Me kozmetik. Për më mbledh eksperienca dhe normal që përçmim. S'kum bo haloga bëm të malë. Dhe du me gjithë që shekëm lanë. Produksionit. E se këmë në halë. Për printemi, vlaznin edhe motrën. E po am klipin prezantues të Exonës. Regjia, jënë të më dëgjuë banor të aty mrena? Banor? Banor? Po? Atar, klipin e po, kësha dosh me ditë pak mendimin e Antigonës për Exonën, se si e shë, si konkurente? Exonën e shofë si një vajzë e cila po vegetan në shpe, nuk pesho që është aktive, nuk pesho që po bën mua betë, shumë e heshtur, misterioze, nuk pe kuptoj pse ka ardhë në një reality show ku nuk pëdën me folë kur gjo, nuk pëdën me kalzu kur gjo për vetën e vetë, ala kur gjo s'kom kuptu për ta, po shpresoj që gjatë jave që vjenë kena me pa një vajzë e cila ka me kalzu diçka prej vetës vetë këto, po presë në pritje. Në pritje. Po du me ndi pak mendimin e pjesës tjetër banorve si për e shojë në Exonën dheri tash. Filloj me shkurtan. Unë e një Exonën qyshash jashtë. Po. Edhe më shkan mua beti mirë me ta.